Gjatë muaj të gusht të këti viti në të tovë dhe rethin një regjistruar gjithsej 96 aksidente komunikacioni ose një më shumë në krasim me të njëtën periudhë kohore të vitit të kaluar. Nga këto aksidente këtë vit nuk ka të vdekur, për derisa vitin e kaluar ka pasur dy, Pes aksidente kam përfunduar me po të njëti numër të të lënduar verënd, 26 me 25 të lënduar me lëndime trupore, ndërsa në 65 për e tyre është shkaktuar vetëm dëm material, i cili në total vlerësohet të jetre 2.730.000 denarë. Më shumë nga aksidentet sërish kanë ndodhur në rrugët e Tetovës, në rrugën rajonale tetovë pirog dhe në autostradën Gostivar-Tetovë-Shkup. Arsujet më të shpeshta të këtyre aksidenteve dhe në periudhën kohore për të cilën bëhet fjal, janë mos për e shpejtsis, gjecësisht vozitja e shpejt, kryerja e veprimeve të paregulta, mos respektimi i përparsis së kalimit dhe kështu me radh. Gjatë muaj të kaluar, gjithashtu janë regjistruar 14 dalje nga rruga si pasoje mos për së shpejtsis me kushtet e rrugës, gjecësisht vozitja së shpejt dhe po atë janë shkaktuar nga kafsh të cilat në mënyrë të pa kanë lëvizur në rrug, në të shumë të në ras rasteve tjene nda cak. Muaj në kaluar janë zbuluar 133 personat të cilët kanë drejtuar automjete paleje për vozitje, 82 vozitas filestar, 10 vozitas të alkoholizuar, si dhe 122 automjete me regjistrim të skaduar të automjetit. Në këtë periudh kohore, kundërvajtjet e zbuluara në rajon janë sankcionuar me përgaditje në gjithse 1034 padiva adekuate, nga të cilat 582 me vëretje, dhe 452 me fletë pagesa për gjopë.